Çfarë tha politiku jo? Politici më tha më këtu, o shoku i dashur, ti nuk e asni faj, ti nuk je në punën tënde. Ne na ka dhënë urdhën drejtori i madh. Se kush është ky drejtor, unë nuk e di. Që ta disha dhe unë di që i qa para. Po këto më thanë, o shoku i dashur, ne na ka drejtu drejtori i madh. Unë jam largu, jam gjitha gjitha, se kush është ky drejtor, unë nuk e di. Qefe kisha ta takoj, me i pas. Nuk e di se kush. Të thanë, ti nuk e asni faj, ti me ështu në ka dhënë urdhën drejtori. Sa kam dalë për në media në nusë në 24, më ndonë të më shkullim kulibën. Arsia, unë shes mollin tim, mollat e mija, patatet, fasullin time, natë time, në gjonë time, i jam i largu, dunë me më prish vetëm për i nati. Pse dojnë në media dëftit grëkët dretën time, sepse nuk i ka morë parët të rrugës për që të anë kova. Unë në kanë gri për gjatë qëtër. Ankova pëse nuk kemë pagujt. Mirë më di parcelat jenë bë. Të di parcelat jenë bë, më kanë pre, nuk më ka dhënë asë një vlerësim. Kusht? Unë tani më nëvë të shes, në ardhime, jenë të uinë. Ki i Maqedonisë, kujtë unë me di policë e që qënë nuk e di se di hiqë në unë vetë. Ta ti e ke bë ndërtim pale. Ndërtim pale unë nuk kam fut asë kolon, asë gjavor, beton, e kam marrë këtë gjavorin për ta nivellu, që të parkohen maqinat, që mos kem, më kem, të dua bi rrugën shofera. Asë një gjotë. Për barak e këmë bë me copat e drungë, më mlit me durina e venë, nuk e këmë bë, shkoba mëra hekra e bëna të pa bëmën. Për mlit më rëndë që më jë duke, kjo dherë, aji që jetra copa, më lit për vështë për qesë për adhë i mintim. Kër të bëjt ndërtim, unë shkë di reglat, ma më jeshe gjithi di reglat. Kërë për dërtim, unë shkë marri lejë, ke bashkia, qish dhe bëj, qish dhe ha dhe bëj, e një këtë punë. Mirë pafshim, për mu, isha la shkullin kërsona, nuk të bënë qish duhen. Unë nuk merë me të punë. Të shkullin gulibën zhjallë, jo, të vjeta shkullin, a i pari që dhe vita shkullin, ato dhe registroj, që dhe gjonë jo. Atë punë dhe bëj. Kush dhe prashe një, a i që dhe vjen për ta prish, thunë nuk, prish vetë gjallë. Unë e kam ndërtu, jem largu, jem bëvë. Aje që të fillon të prishën, aje i pari që e ato më vëtë e shënyrë, e fusë në kompjuter, aso të anesa, mas 100 vjetë punë me mungë aje. Më i majë familjen e të eshef pasullin, 10 kile pasullin, patatët që më rënë rrugave. Mollat, qëja, qish jem të i pregu ku i shtetit, jem largu më shokë, ja kom lënë edhe turtuarajnë në personit, e kom lënë edhe qarë atë bacinës, e kom lënë edhe klienti që të bjën të mërë një gjë, malin tim, jë malin e huj. Për këtë nuk kam frikë kishtë të bjën kush doj. Aje që do në e frishë, në bjën i pari. Aje i pari që da e frishën, ka punë me mu. Ta dini. Bë në të bjën për policia shtetë gjëre, e nuk me shtetë një mërëti. Unë të ishe për të putere, nuk bëjë këtë. Ama në rrugë të time, në malin tonë, në di parcelet dhe mëja, të bëhet rruga, e nuk i kam thonë asë gjë. Pse më pengon mu? Për çishë bëshit? Kjo bë çështë i nodit pse kam dalë media. Këtu nuk bëhet fjalë se unë kam bënë një barake. Këtu bëhet fjalë çështë i nodit. Për çështë i nodit, anë të shkon ai drejtori, në të shkon ai shef një basamak. Osh në autostradë, një osh në lokal. Si ka mundsi mu të më kërkon ai të më prishësh mu? Si e ka rrugën plot për plot me njerëz? Tu shite, tu bleje, tu bëhe. Lokali kanë gjatë, mu pse, për dopt, a pse dolan medjo. Da e kërkën një pikë të fundit, një ku tjetë ma e fundit, a një ku për ta kërkën.